Mirë, megjithatë, meqen se jemi në minutat e fundit, sot ka nisur edhe sesioni i ri parlamentar, me një shfaqje që në fakt jemi mësuar ta shohim, por me protagonistë të tjerë. Dhe dua t'ju ftoj ta shohim se për çfarë kanë fjalën, e ndjekim pak. Sot në orën 9 ka marrë një njoftim nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Më vonë në dijeni se kryetari grupit parlamentar Partisë Demokratike është kryetari Partisë Demokratike Zoti Lulzim Basha. Telefon Sky ICC. Anë të shkuar se ju keni dhunuar në mënyrën më flagrante. Do të caktoj administrata e kuvendit kush është kryetari grupit Partisë Demokratike, grupi më të madh të opozitës. E kupton në çfarë limitesh absurditeti? Është ky lloj bashkëveprimi qesharak midis kryetares kuvendit dhe dikujt që pasi u vetë shpall kryetar partie, u vetë shpall kryetar grupi, mos u çuditni do vetë shpallet mbret i Anglisë shumë shpejt. Me hyrjen në fuqi të statutit të Partisë Demokratike janë marrë vendimet përkatëse, por për të shuar kureshtin tuaj dhe përmes tuaj të qytetarëve, dua ta deklaroj hapur që si kryetari i Partisë Demokratike i ngarkuar nga statuti, edhe me detyrën e kryetarit të grupit parlamentar, por i autorizuar për ta deleguar të detyrë. Zoti Ilazaj, Zoti Çani, luftë re në brenda opozitës, po them, pas me këtë që pam sot. Shiko, kishte pamjen e një spektakli në një farë mënyrë. Po ç'a duhet të komentoj? Vendimin e Zotit Bardhi, spektakli, çfarë? Çfarë po ndodh? Të gjithë me ai i fjalë. Opozitën, jo, nuk do t'i futemi kuvendit si u zgjodh Zoti Basha. Nuk ka vlerë. Unë gjykoj më tepër se te ky debati që pam sot, këtë gjë që shfaqje që nuk e kishim parë. Ja, po debat mes të dyve. U se po e thash edhe këtu në kur nuk ishim kur ishim në transmetim, po e them e mendoj edhe këtu. Unë do ta kuptoja pozitën dhe betejën politike të Zotit Bardhi. Në qoftë se do bënte betej për të zënë Zotin Basha rolin e kryetarit brenda Partisë Demokratike Zyrtare, po them. Po që të bëj betej për të quar disa deputet, o me Zotin Basha, o me Zotin Berisha, do duket një betej politike pa kuptim. E para, e dyta, Zoti Bardhi ka ardhur në, ka qenë më vizionar Zoti Paloka, për shumë. Zoti Bardhi ka ardhur në vizionin dhe në mendimin e Zotit Paloka 2 vjet më pas, pra i ka humbur kohë demokratve 2 vjet më pas. Deri sa thot që duhet bashkohemi, pse në lodhi 2 vjet, pse i lodhi demokratët 2 vjet, që ka ndodhur në këto 2 vjet? Që po shkon te Zoti Berisha, se po shkon te Zoti Berisha, mos të jemi hipokrit kot. Zoti Bardhi po shkon te Zoti Berisha. Kaq është. Nuk e ka kuptuar. Po le, dakor, dakor. Është debatimi i Ilazit, po nuk është. Dakor. Tani është shumë e qartë. Ajo të bashkohemi jo me Berishën. Zoti Basha e bëri veten kryetar. Po pra, duhet të bashkohemi apo shkon Zoti Bardhi te Berisha, të bashkohemi të gjithë me Berisha, ta ne do shkojmë te Bardhi, nuk do fa ndryshe. Po pra, Berisha ka ndoshta te Bardhi. Këto dy komente kanë dhënë të tretë. Shumë deputet aty, spekulon të grupit parlamentar, shumë deputet ikën nga Zoti Basha, sepse akuzonin që ja kishin lënë partinë Zotit Bardhi, dhe ndaj kanë ikur. Sot janë bërë vartës të Zotit Bardhi. Janë deputet që kryetarë të grupit parlamentar ka Zotit Bardhi. Dhe shumica nga atyre kanë ikë nga Basha, se artikulon publikisht. Basha kanë mbyllur partinë, ja kanë lënë partinë në dorë Zotit Bardhi, dhe sot janë aty vartës të Zotit Bardhi që e kanë kryetar, e pranojnë si kryetar të grupit parlamentar. Kështu që kjo histori do një debat më vete, një mësim vete, po ka shumë inkoherencë. Sigurisht do një debat më vete dhe në fakt nesër është dhe dita për ta bërë atë debat. Si për fundim, unë mendoj këtë gjë, që Zoti Bardhi, dhe këtu po flasë seriosisht, mendoj që në një vit e gjysëm i cili nuk ishte kryetar ajo parti, që Zoti Basha nuk ishte komanduar, mendoj që e drejtonte Partinë Demokratike, dhe mendojnë që mund të drejton të akoma. Dhe ambicia e ti politike u rrit gjatë këti viti, në një vit e gjysë. Dhe mendojnë të që juridikisht partinë e përfaqëson sekretari përgjithshëm, se ky është debat. Ndërkohë, kjo është një tezë që edhe një student i vitit parë në drejtën administrative, e di që një institucion me palët e treta e përfaqëson drejtuesi i saj, jo sekretari përgjithshëm. Mirë, për pak të si kryetari grupi... Zoti Bardhi mendonte që kishte në dorë logon
e Partisë Demokratike meqë ishte sekretari i përgjithshëm. Duhet të ishte pas një votim për ta shkarkuar dhe njarkuar. Po jo për sekretari grupi, po pra. Ta themin dimitim. Tani unë po lexoj pozitën e Zotit Bash. Për politikën e Zotit Bash. Po doni flasim edhe për Zotin Bash edhe për Zotin. Po them politikën e Zotit Bash. Pra mendoj që meqë e kishte ndorëzim juridikisht atë parti, se ishte sekretari i përgjithshëm pa kryetar, mendoj që kishte ndorë logon e Partisë Demokratike. Se gjithë betejë bëhet për logon e Partisë Demokratike. Ekzistenca dhe motivi, për shembull, i betejës politike i Zotit Berisha është për logon, po të bjerë kjo betejë që e unë përfundimisht logon e PD-s nuk ekziston më politikisht, ose e ka ekzistencë politike më të vogël, gjithë grupi i Zotit Berisha. Dhe këtë betejë Zoti Berisha e humbi vetë, dhe këtë betejë për logon e PD-s tani po e bën nëpërmjet Gazbardit. Prandaj po e përdor Gazbardit. Se Gazbardi që javën që do vi, do ankimoj në gjykat vendimet e Bashës, do thotë rikthimi i Bashës nuk është legjitim, dhe betejën që Zoti Berisha nuk e bën dot më nëpër vetë, sepse e humbi në gjykat, tani e bën nëpërmjet Zotit Bardhi. Dhe Zoti Bardhi ka një mall, mendon se ka një mall shumë të çmuar në dorë dhe këtë po negocion. Mendon që ka logo në dorë dhe këtë po negocion. Logo vulën, ka një moment. Vulën logoja për atë. Ai ka iluzion se nuk e ka. Ka një vulën dhe partin juridikisht me palët e treta e përfaqësuan drejtuesi i saj. Një student i vitit të parë i të drejtës administrative. Ai ka Zoti Rama, ai jep kujt dojë. Ka një moment, ka një moment. Ai regjistroi bash. Një moment që bërë, është në iluzion për abarë, ka një moment... Sepse po bënë betejet... Mbi të cilin... Po jetoj në ko, në ko, për jetoj në iluzion totalisht, vla. Gjithë thelbi është ky, që si mos të quajmë që Partia Demokratike nuk ka kryetar legjitim, Luzin Bashkë. Nuk duat i kthejmë. Dhe këto betej Berisha se bërë, vetë që më zonë në tek se sështë bërë, se qështja hullës... Kjo me të marit e Berishës që nuk është në këtë debat dhe të futurit me zorë, mua ma hesh, jo vështrimin, mëndjet, po një, prit pra, një sekund. Nuk është Zoti Berisha në këtë gjë? Ka një debati është ky. Po, cili është? Gazbardi po. Është kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike, apo jo? Po. Ti duhet të organizosh një procedurë, një takim, ku dëgjohen një votim, një mbledhje, ta shkarkosh Zotin Bardhi, të mbledhësh deputetët, ta shkarkosh dhe të ngarkosh Zotin Bardhi, apo jo? Ka ndodhur kjo? Nuk është part... Me këtë fillon, pastaj e thrasim Berishën në betejë, mo. Nuk është problem. Jo, më jo, pa tani ne duhet të ashim Berishën në ekuacionin në këtë histori tani, se jeni naiv. Ata ta fillojmë nga aja, të kalojmë tek B-ja, apo të zhëm në pasaj anë. Ju mendoni... Duhet ta mbledh, duhet të mblidhet grupi parlamentar i Partisë Demokratike për ta shkarkuar Zotin Bardhi, apo jo? Grupi parlamentar i partisë, jo partia e grupit parlamentar. Po pra, grupi parlamentar i partisë. Pra është partia që formon grupin parlamentar, jo grupi parlamentar partim. Duhet të mblidhet apo jo? Pra është, ma kuptoj dhe një, përsa nuk e njofin atë partim. E dyta, sa deputet ka Partia Demokratike? Nuk është debat kokë. Sa deputet ka Partia Demokratike? Jo, unë e di, unë e di që Partia Demokratike ka hyrë në parlament me 52. Por nuk janë më me Partia Demokratike. A ka hyrë në parlament, prit pra të marim gjërë, a ka hyrë në parlament me 52 apo jo? Ti më thua tani që kryetarin e grupi parlamentar ta zgjedhin 8. Jo, edhe një, pse kësë janë më me pëdën atë? Më gjej këta tjere, ku janë, më me kë janë? Sigurisht janë më pëdën, ti i ndërron ti se s'janë, po ata sigurisht që janë. Por po flasit politikisht apo juridikisht? Dhe Lidita Nikolës, dhe Edi Ramës sot që ata s'janë më pëdën. Me kë janë më rëbur, kush i ka votuar, kush i ka s'janë në parlament, që shkjo? Tani unë e imaginoj dikë që sësh diku, edhe dhe më bëmë së tëndër. Më procedurë, tani e tuaj politik, tani o debatin juridik o politik. Politik, unë jam politik. Po, kur bëram politik që pati fejë më procedurat. Ti s'mundësht, po jemë edhe politikës aja, ti nuk mundësht të shkarkosh dikë, politikë është kjo, pa e mbledhur grupin. Shiko, kjo është i nuk e zavërë. Ti së mundë është arda një dokument. Kur të naftoj e në një ditë që... O, Ervis, ti së harton do një dokument, por në emër të një grupi, pa mbledhur grupin për thënë fjallën dhe për dhënë firmën dhe për thënë kjo është dokument një grupit. As nuk shkarkon, as nuk nga arkon. Sepse Partia Demokratike, prit, lindit e një ndryshim statutor, Partia Demokratike bërë një ndryshim statutor dhe tha kryetari saj është dhe kryetari grupit. Qa ka këtu? Êshtë e vendosur statut partisë. Po cila Partia Demokratike? Pa, këtu fillojmë debatin nga e para. Atë që njofin gjykatat shqiptare. E shkarkoj Partia Demokratike. Ta gjithë pak zotin krasht. Êshtë debati vjetë. Po deri dje më i dashur Ervis i drejtoheshe Gazbardi si kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike, apo jo? Po. Tani pësi e shkarkove? Sepse ai nuk është më në atë partinë. Shkarkoje me procedurën e politikë, pastaj shkarkoje në studio. Nuk më kuptove. Ajo parti ka bërë një ndryshim statutor i cili thotë që kryetari është dhe kryetari i grupit.
qa ka për votim këtu? Tjetër, është në statutin e asaj partie. Duke ndryshuar statutin të ai. Po është më është ndryshuar statutin e shkarkimit. Po këta thonë që ajo s'është PD-ja. Ktu pastaj filloi debati 2 vjeçar. Edhe një herë PD-ja ka hyrë me 52 deputetë në parlament. Do bëjnë debatin 2 vjeçar. Tani me është me 8, kush janë këta 8? 3 mo 3 le të jenë, 3. Po e them, tani e do debatin juridik, po them, apo politik? Jo, jo, po është debat i gjatë. Mos ta fusit debati juridik, se është debat i gjatë. Ajo që është frustruese... Ja një moment se ka një ndërhyrje, zotë i krasht. Jo, është ndërhyrje thjesht kjo, ajo që është frustruese për deputetet e parlamentit, por në fakt dhe për opinionin publik, është që debati i brendshëm që ndodhet në Partinë Demokratike, ose 3 ose 4 grupime të Partisë Demokratike, bjetë në parlament dhe kjo në fakt që ndodhi sot ndodh rëndom në parlamentin e Shqipërisë. Mirë, pra, unë e thash, nuk është se nuk e kemi parë skena të tilla, po jo me këta protagonistë. Ndodh rëndom në parlamentin e Shqipërisë ku deputet të caktuar, nuk e bën gjithë, deputet të caktuar përdorin procedurën, të ashtu quajtur procedurë dhe përdorin minutazhin për të folur për çdo gjë përveç procedurës parlamentare. Dhe kjo është shumë frustruese, por jam i bindur që njerëzit i dëgjojnë, i shikojnë edhe japin votën në... dhe e çojnë votën aty ku duhet çuar, sepse patjetër për Partinë Socialiste. Zoti Çani, ti si e pe pra këtë sherrin e sotëm mes Bashës edhe Bardhit, pra nga një bashkëpunëtori më i afërt, po themi zotit Basha, në këtë skenën e sotme, në këtë konfliktin e sotëm? Ja, për shkakun një miku im më dërgon një mesazh që më duket interesant, thotë Luli, Luli për të krijuar panoramën e përgjithshme, ta kuptojnë njerëzit, Luli ka vulën, Gazi ka logon, Saliu ka selin. Fatikisht panorama është kjo, në këtë moment i po flasim. Tani, për më shumë detaje, ajo e para dhe e treta ekziston, e dyta jo. Ka dy mënyra. Ka, nëse më kesh e batut që më duhet. Po se ka, jo se. Ato dy të parat po. Ela ka dy mënyra për ta parë. Ka dy mënyra për ta parë këtë që po ndodh brenda kampit opozitar. Njëra është mënyra që hajtë qeshin, kjo është gallat. Dhe në fakt ka shumë edhe njerëz, edhe gazetar të njohur që në fakt thonë që mos e merr seriozisht hajtë qeshin me të tjerë, pra mos e merr seriozisht këtë që po ndodh me Bashën, këto janë butalliqe të gjitha, s'kan asnjë vlerë e tjerë, kjo është qesharake. Pra ka një mënyrë tjetër. Mënyra tjetër mund të ishte thjesht ideja që në qoftë do mini për një moment seriozisht këtë që po ndodh atje, po ta projektoni me të ardhmen, në fakt çfarë po ndodh kjo që Luli është një djalë i ri në mosh, pa pasur nga dështimet e veta, nga fitoret e veta, nga betejat që ka humbur dhe nga betejat që ka fituar, ai se ka humbur ka fituar deri tani. Në fund të fundit është një djalë që është ku diun sa vjeç, 40 vjeç, 40 sa vjeç. As ka humbur, as ka fituar betejë, vetëm ka filluar. Nëse shansi ka. Betejë sapo ka filluar. Në fakt pretendon, në një mënyrë është një lloj, pra kemi një gjallë. Ka kohë përpara thua jo, ti për të. Janë pra se thua po gjallojnë ambicjet. Dihet kush është monarku deri në 2030, që s'ka aksident rrugës, dakor? Madje këta dinë që nuk do vinë fare në pushtet, por do ketë rotacion brenda monarkisë, pra ikën Rama vjen Velia, nuk do vinë këta fare, kështu siç janë këta ndisur. Edhe këta thonë, ne do ikim fare në shtëpi apo do mundohemi të paktën të jemi deputet. Po pra e gjithë kjo është loja me që deputet. Lul Basha sot ka të drejtën e Zotit të paktën të mbushi mendjen vetes, familjarëve të vet dhe ata njerëz aq sa janë që e mbështesin që thon zotri, unë të paktën ka fuqi të bëjem deputet. Ta fillojmë nga deputet, po arrita më shumë okay. Po s'ka se ka ndonjë ambicie më shumë se kaq. Luli vet, pra po sigurisht. Te kjo e ka reduktuar ambicie që të nxjerr veten deputet. Ore, ai nuk do thotë në publik, ne po themi atë që ai nuk thot. Ne po themi atë që ai nuk thot. Unë po mundohem të jem me këmbë tokë. Po mban logon e partisë që opozita mos reduktohet deri dje. Po do t'ia marrin atë deputet vetë. Do mos reduktohet e dëshira Lul Bashës për të nxjerr veten dhe tre shok ose antar të familjes deputet. Ne këtë duam të parandalojmë. Dhe prandaj themi që ti nuk mund të vish me katër vet dhe të marrësh dhe të marrësh peng shumicë. Ore, Lela, më pas se kam vëgjë se kash pozicion fletilla, po unë çpun kam parandaluar që Bashat bëhet deputet. Nga pozicioni im. Mimi, po ta po flisja unë. Dhe mua për shembull jam totalisht indiferent. Nëse ai ka ambicie të frytë të zmadhoj partinë e vet, ola, këtë parti që kanë ndisë me të deputetë dhe me aq sa ka. Bravo i qof më valla. U bile un do t'i them urime sot Lul Bashës që u zgjot. Kryetari i partisë i grupit dhe kryetari i grupit. Dakor, do të them urime më valla. Do të them urime edhe Gazit, edhe pse Gazi për mua është duke bërë gabim Gaz Bardhi. Pse? Pse se ku e kisha këtu në studio, e në fund i gjishim, pas të jemba në sa insistova, i thasho gazi, mund më përbash. A ke ambicje për të bërë kryetar? Ure, pse nuk e shpalla, ka ambicje, ato të kapësh. Do ishte fair enough, do ishte... Më thaj jo, edhe më kundër, më thonë të jo, Arian, nuk duhet të bëhem, se kam të ambicje. Tani, qa ka?
Po ndoshta, ndoshta po ndjek një parim o Çani që nuk parime? Që nuk e do opozitën të shkojë për atje ku po e çon ai dietri, të cilin dje për shëndet, do thua që bravo 2 vjetësh e kuptoi që ai ka marr partinë dytë më të madhe në vend dhe ka shndërruar në një klub të vogël të po tifozave të Leçes. Po kush e ka marrë? Liverpoolit jo. Po kush e ka marrë? Kush? Se ku e matet? Kush? Që e gjojnë në sajnë të leqë. Ma matet që ishte sa i se ka marrë. Ai pra për cilin po flisim. Po që a flisim? Ore, dy gjëmë, dy gjëmë. Ore, realitetit cili është mo? Sot, Partia Demokratike është Berisha, mos zotëri. Nuk ka nësi emri, fare. Sot, sot që po flasim, Pasoku që ishte vitet tëra në pushtet në Greqi, nuk ekziston më, është vetëm 3-4%. Sot është Siriza në opozitë. Është ky Ciprasi. Çfarë ka mi partisë? Dua të them, këto janë e komunikuese. Për ata që janë, për ata që kanë një histori në atë parti edhe ka Moçani. Po më atëre duhet të bëni, duhet të bëni presion gjykatëve. Ata tjerët ka. Duhet të bëni presion gjykatëve të japin vulën ata. Ata e kupton paradoksin Çani, ata për cilën emri të partisë kanë. Më fal, një ndërhyrje. Po ti thua bëni presion. Ata për cilën emri të partisë kanë dhe logoja dhe vlerat kanë më pak rëndësi, ata e mbajnë më me forcë, ata e kanë. E mendimin, mendimin. Cila është zgjidhja? Zgjidhja. Cila? Unë e di për shkak të zgjidhjes. Gjera që zbënë të mërë, kishë bënë me forcë, më zotëri. Që të keni forcë të bënë, ore po politika është forcë, më. Në që se këta së shprejnë forcë, si të... Pse preci ta japi e i, po më po të ta mare dhe ta mare. Që se e të shef që ti e i dobut, që ti ke frikë, që ti vetëm lo lo lo, që ti nuk bënë asin që tjetër përvesh lo lo lo, pa ti do t'i mare i gjerat. Vetëm këtu Shqipëri qaja njerëzit, më. Vetëm këtu qaja njerëzit, ma morën. Po më po të ta marim. Qa do bëjmë? Po përkërani kemi rënda akord që ka institucione për të mos marë armë të qaja. Vazhdojnë me iluzionin. Vazhdojnë me iluzionin që ka institucione pra. Dhe pra ndaj, pra ndaj të është duke një se jeni me iluzionin që ka institucione. Jo, ma dhe ti po ndimon, qaja kupton me gjuën, me retorikën që keti, ndimon pikrish më të urdërten që mos të ndëroni, jeni pro forcë zotëri, nuk është pro vlololloje, këto janë hipokrizi, dhe do të ishni do nga kjo punë, o Lela, duhet të gjeni mekanizma të forcës, jo më të lololo, se lololloja nuk funksionon më. Këtë janë duke thëmë, kanë vite që e thëmë. Qani, besoj shumë e të kaluar për mes kuponë dhe për të bërë ndryshime. Po pa tjetë, se këshën do gjithë botën. Mos ndryshon me ndimë, po të ndodhë në i gjithë forcë. Me gjitha të, zoti Lela. Po bërë një më të shofim. Me gjitha të, zoti Lela, zoti Bardhi e ka bërë një lëvizje dhe ka ftuar ditën e nesme, ka ftuar edhe deputetet e pjesës së zotit Berisha për të bashkuar, për të bërë një mbledhje me qëllim bashkimin e opozitës. Ne këtu do jemi ta diskutojmë, por gjithsesi, mbas dy vitesh shërnaje, ju mbas kuvendit të dhjetorit 2021 nuk e keni njohur zotin Bardhi dhe asnjë nga institucionet e dala nga PD-ja e zotit Basha. Tani një farë mënyre po i njihni, pra duket sikur e vetmja gjë që s'njihni është Lul Basha kryetar, se gjithë tjerat jeni kthyer mbrapa në kohë, njihni tashmë. Se do ju shkoni në mbledhje. A ka një vones prej dy vitesh nga të dyja palët këtu, ajo që tha zoti Izjazi. Dhe po e faktorizon zoti Bardhi në një jetën kohë. Historia politike e ka sjell hullin e ngjarjeve këtu dhe ne në këtë hulli do t'i bëjmë biseda, diskutimet, paktet. Ka një lajm që për mua është zhvillim pozitiv, mbi 40 deputet të Partisë Demokratike do të jenë nesër në atë takim. Mbi 40 deputet të Partisë Demokratike, ndoshta më shumë, do të jenë nesër. Ky është zhvillim pozitiv. Pra ka një vullnet për të bashkuar, për të bërë bashk deputetet e Partisë Demokratike, sepse ata kanë hyrë me këtë logo, kanë hyrë me besimin e atyre votuesve të demokratëve. Pra nuk është një gjë që bëhet me Linditën Nikollën, me Edi Ramën, me Ilirën Celibashin. Llogaria, mendoj unë, bëhet me ata që të kanë dhënë votën. Ti mund ta marrësh ore deri me. Po çfarë do bëni? Do bëni grup të ri parlamentar se Lul Basha është duke bërë atë që i është bërë. E mbani mend opozitën e re? Lul Basha po bëhet opozita e re, më e re. Atë po bën. Pra ka marr peng siç i morën ata dhe po bën siç e hoqën në kurriz, po bën të njëjtën gjë, po le ta bëj. Le ta bëj deri në 2025-ën. Shiko, historia politike na ka mësuar se ka të përkohshëm, ka serioz, ka qesherak e me radhë. Kemi parë qesherakët, i kemi parë seriozët, i kemi parë qendrestarët. Le ta
mbaj gjallë të lololon për të përdorë të çanit deri në 2025-ën. Çfarë ndonë në 2025-ën? Mendon, çfarë ndonë në 2025-ën? Mendon se ajo forcë politike a do marrë do deputet apo jo? E marrë pen. Ndoshta aq e ka ambicien sa shto zoti çanit. Apo në rregull. Jo, aq ka mundësi për momentin. Ne këtë duhet themi pra, që nëse ai ka, nëse ai do ta marrë partinë, nëse ai do ta marrë Partinë Demokratike për të nxjerr veten dhe 2-3 vet deputet, në rregull. Po pretendon, ai pretendon tani që të fitojë 2025-ën me masë. Si e shef si zhvillim pozitiv këtë mbledhje e nesërme se pastaj është debat ndetë. Mos haroni rolin e monarkut. Kujdes, sepse monarku ka ndonë të zgjedhi. Nuk i jep gjë monarku, nuk gjë s'ka për t'i falur. Monarku bërë atë që bën vetës. I tha dhe në 2017, po pak më shumë tjetrit. Nuk i fali pak gjë, nuk të fali gjë monarku. Jo, monarku e do vetëm për vete. Sepse pushteti përçan dhe sëndon. Dhe kështu do bënte çdo monark, dhe kështu bën sot. Dhe në Francë, ka futur hundët e veta në këtë përçarje të opozitës. Urdhë? Monarku ka futur hundët e veta në këtë përçarje. Pse kush nuk i fut? Kush nuk i fut? Të gjithë i fut. Ela, unë e shof kështu, pra, analiza politike, për mua nuk ka ndonjë vlerë politike, apo domethënie politike. Kjo mbledhje e ditës së nesërme. Në Gazbardhën, çka kuptim? Jo vetëm, jo Gazbardhë të shkoj me Berishën tani, gjë që do lëqar që do shkoj me Berishën. Sepse për mua ka një grup deputetësh aty në mes, të cilët kanë 2 vjet që shikojnë nga lëviz topi. Pra në momentin që shkojnë që zoti Berisha është më i fortë, shkojnë andej, të gjithë pretendojnë për ndonjë vend për deputet. Jam dakord me atë që that Çan. Jam deputet aty pa parime fare. Zoti Berisha ka qenë më i fortë. Ervis, më fal. Më fal, po të ndërpres. Një sekond. Zoti Berisha ka qenë më i fortë që më 3 mars, që në zgjedhjet e para, pra. Nuk është se nuk është se kishte ndonjë dyshim. Besoj që ata kanë pasur dyshim që as Berisha më i fortë. Jo, ka qenë edhe në garën e parë. Nuk kanë vënë një dyshim ato. Ata deputet. Tani të lutem, ma lë ta mbaroj. Ja ta përfundoj. Berisha ka pas dyshim. Në 18 vjetor kur është bërë kuvendi zotit Basha, ka pas shumë dyshim. Që kush është pjesa më e madhe brenda PD-s. Mos të bëhemi naiv kohë. Po, atëherë po, jam dakord. Këtë po them. Kur mori historia kështu, këta deputetë të cilët s'kan as i kauz politike, as i mendim politike, janë nul për mua politikisht, e panë që shumica është këtej, edhe tani vend ku kanë më shumë mundësi të zgjidhen deputet. Ka që thjesht është historia për mua për ata. Pse? Por në ngrata mbetet tende atje se. Aty do arrit. Ç'është u bën fillim për shkak të ngratës? Se po të kishin ta bënin këtë për linjë politike dhe parim politik. Këta deputetët që kanë ikë zot me zotin Berisha në 18 dhjetor, fjalimet e tyre kanë qenë më të ashpra se vet zoti Basha kundër Sali Berishës. Pa hapni regjistrimin. Shikoni fjalimet. Vetë zoti Berisha dhe zoti Bardhi e ka qenë. Edhe një shfarë për vrasjen e Elbasanit. Pra ideja është kjo. Unë shoh politikisht kështu. Për mua sot pse ka nuk ka domethënie politike. Edhe vet Lul Basha të shkojë te Saliu sot, te zoti Berisha, tu ka vetëm një çështje, e të djathtës shqiptare. Je është një djathtë me Berishën apo pa Berishën? Dhe politikisht unë shoh këtë gjë kështu. Sot kemi një të djathtë e cila është berishiste dhe jo berishiste. Dhe ai që ka kapitalin jo berishist të së djathtës shqiptare sot e ka Luzim Basha. Luzim Basha. Ka 100.000 vota, 50.000 vota, 20, kjo është tjetër diskutim. Po politikisht, si frakturë politike dhe si koncept politik, sot dhe të djathtën shqiptare kemi 2 faktorë, si pas me. Zotin Berisha dhe Zotin Basha. Pra të që ka përfajsojnë në këto 2 vjetë, dhe pra të që për çka janë ndarë në këto 2 vjetë. Pasaj, kush është më shumë, këtu nuk ka diskutim që pjesa më e madhe është pjesa, nuk jam asim dhe bërë, po si frakturë, edhe njërë pra. Lejmë kujtë që takonë. E para, dhe e dyta, edhe e dyta. Ne duhet kuptojmë një gjë, se e kam dëgjuar shpesh të diskutim, në është pak teknik, po do të them. Nuk është grupi parlamentar që kryon partinë, është partia që kryon grupin parlamentar. Nuk mund t'i diktoj grupi parlamentar politikën strukturave të partisë. Janë strukturat e partisë ato që i diktojnë politikën grupit parlamentar. Madje që nga revolucioni franceze këtej, deputeti nuk përfaqëson as më partinë në kushtetut, përfaqëson kombin në këtë kushtetut e Shqipërisë. Dhe prandaj lëvizin ku të duan, ikin në çfarë do lloj grupi parlamentar, ikin në çdo parti të duan, pra çfarë do të them? Partia është më tepër një sistem zgjedhor që ka Shqipëria, që është në bazë partiake, është në qendër të sistemit përfaqësimit në Shqipëri. Po ky është diskutim teknik edhe nuk dua të fut. Jo, nuk e kemi ne pasur se duhet të ndodhë partia. Ja ta gjetë zotin Lela. Koncepti për të thënë më thjesht për publikun që na ndjek, është partia që krijon grupin parlamentar dhe jo grupi parlamentar që krijon partinë dhe kush është partia. Jan dy gjëra komplet të ndryshme dhe duhet ta sqarojmë. Po ne kthehemi tek ajo që cila është partia dhe këtu zbiem dakord që ai thotë partia është partia do të ligje me 3 vet. Unë them partia shumica, po nejse. Sigurisht nuk është
ça është thelbi, nuk më intereson fare në fakt politikisht, po të flasim politikisht, se ça paska thën dikush për Berishën me 18 dhjetora ka shar apo jo. Thash për të ilustrim për politikë, në politikë jo nuk ka rëndësi. Po jo nuk ka rëndësi, nuk është se ka rëndësi në fakt, nuk ka kështu siç është. Cilën rëndësi ka? Ka vetëm një gjë të rëndësishme. Morali ka rëndësi në politikë, domethënë se këtu i kemi parë që shanë politika, njëri me tjetër dhe pasaj... Se e për qarë politika... Se i humë bënko opozitës 2 vjetë? Politika e opozitës... Kushë ndodhë, ma da o knashe dhe njërë, se i humë bënko opozitës 2 vjetë? Se i humë bënko opozitës 2 vjetë? Politika e opozitës shqiptare në këto moment ka vetëm një qëllim. Nuk ka atër mbetjet, ato që u thanë, ato që mbetën pa thënë, ato që duheshin thënë, po së thanë, po ndoshta do kuhen. Ka vetëm një qëllim. A bëhet dot një blok front opozitar kundër atij që mban fjalime një orë gjys, komandon partinë në mënyrë më të verbër të mundshme dhe përfaqësohet nga ajo që ti vetë the, që mburret se po i shkojnë ministrat në burg. Dhe ky është rreziku. Për Ballti rreziku, nuk është rrezik ajo që kanë thënë për Berishën, apo ajo që ka thënë Gazbardi për Visiljazin, apo atëre në gjykimin. Janë garnitura të prishura të së shkuarës, nuk kanë të bëjnë fare me qëllimin sot, nesër dhe për të ardhmen. Pse thashun s'kan vlerë këto lëvizje, që vetë, sepse këtu vlerë ka vetëm një gjë. Gjykimin tim, për mirë ose për keq, në Shqipëri dhe për opozitën shqiptare, ose vlerësimi, apo jo, le themi kështu, bëhet vetëm mbi një emër. Zoti Sali Berisha. Ka një kapur një titull, Corriere della Sera më përpara, kur kandidoj Prodi në Moskaboj, dhe thoshte, un nome gja un programa. Pra një njeri cili është një program në vetë vete. Dhe Sali Berisha është një program në vetë vete. Për mirë apo për keq, ata e di populli shqiptar. Po provën e parë nuk e kaloi mirë, se pësoi humbjen më të thellë në historinë e opozitës shqiptare në 33 vjet. Ç'a dua të them me këtë? Lëvizjet që ndodhin konjunkturale brenda kësaj partie. Jepi pak kontekst. Edhe njëherë. Jo, mos e quaj. Lëvizjet konjunkturale që shkojnë një deputet. Jepi pak kontekst. Pra kjo si ndodhi deputetësh? Është çështje konteksti, Ilja. Zoti Berisha mund të bëhet më shumist në Shqipëri apo jo? Kjo është pyetja. Po doni të diskutojmë debat me zgjedhje me zgjedhje deputeti ikën me Berisha apo ikën nga Berisha për mua ka si vlerë dhe si domethënie me zgjedhje lira patjetër. Në një moment me zgjedhje për të përgjigjur pyetjet, me zgjedhje lira patjetër, me zgjedhje lira po. Hajde ta diskutojmë pra se po kishit. Tani ndryshimi mes ka një ndryshim thelbësor. Shikoni statutin, dy statutet. Statuti i zotit Berisha i Partisë Demokratike. Askush nuk i njeh statutet nga dy. Po them unë një fjali që tregon një thelb. Po them unë një fjali që në 2025 nuk ka nevojë të largohesh nga drejtimi i partisë. Në 2025 largohem në rast humbje, zoti Basha thot mos e çoni në përmend. Mos e çoni në përmend. Aty më keni. Zgjidhja ka humbur zoti Berisha. Aty më keni. Zgjidhja ka humbur zoti Berisha. Do të besoj nga një zgjidhje lokale. Zoti Berisha ka humbur 7 zgjidhje në historinë e tij politike. Pse është akoma aty? Ora ti tani më fal më fal se bën je i shkollës kontekstualiste ervise me çmende je i shkollës kontekstualiste dhe aty ku ti intereson kontekstin e lën në lan dhe vjen këtu me shkollën faktualiste po tani ka një kontekst pra rikthimi ka një kontekst rrëzimi ka një kontekst edhe kjo zoti Basha ka një kontekst më e thellë në histori ka një kontekst atërim të kontekstualizmit edhe kjo zoti Basha ka një kontekst cili është kontekst. Konteksti është që Partia Demokratike është në ringritje tani, nuk është më si në 2021. Në ringritje. Është në riformë, është në riformë. Po pse ti pretendon që Partia, po pse ti mendon që unë ti mendon që un jam naiv dhe të them që Partia Demokratike zyrtare do ketë shumicën në 2021, apo un jam naiv? Ka një kontekst tjetër. O zotri, edhe një herë, është partia herë më e madhe, herë e dyta më e madhe, dhe ai zotëria e mori dhe çoja të ku e çoi. Ti ku është në ringritje? Në ringritje kush më Koteci? Ku e çoi ku? Për të ringrem Kotecin. Po në cilën zgjedhje e çoi? Ti ke perandorinë, perandorinë e çon në Kotec dhe thua se ku Kotec do ringre. Cili Kotec? Me se ishin po. Pse ku mori? Në 2021 sa 30 vota diferencë. Sërish po ato vota. Ku në kat me mbajtë ishte fare ngar zoti Basha. Do vim. Ishte zoti Bardhi, i cili në vetvete ishte me zoti Berisha. Do vim për antropologjinë së do vim një herë tjetër. Jo nuk ja japim dot. Po ju thoni ku shumë vetë largohet, ndërkohë që zotëria ka humbur që 2013-ën edhe s'është larguar akoma.
është akoma kryetar në Lëvizjen e Shtuar. Është larguar në 2013-ën. Po pse është prap? Me zgjedhjet lira të pakontestuar, zgjedhjet edhe drejt. Mbaj shënojeni këtë. Është diskutim tjetër. Ervis, shënojeni këtë Ervis. Zgjedhjet të fundit lira në këtë vend i ka organizuar Sali Berisha në vitin 2013. S'ke pas zgjedhje të lira, s'ke pas zgjedhje, s'ke pas zgjedhje të lira. Pra Basha nuk ka humbur 2021. S'ke pas zgjedhje të lira që nuk ka humbur 2021. Nuk e bëjmë dot. Zoti duhet të di të zoti. Po jam se si dolet zoti un 14 maj. Po i dolën, po i dalin. Me humbje më të thellë në historinë e politikës shqiptare. Po i dalin, po i dalin. Po i dalin. Nuk ne nuk u fshehem, ne nuk bëm zgjedhje. Kur vjen puna te zoti Berisha 14 maj, ta thon u vollën zgjedhje se këtu s'ka zgjedhje të lira. Kur vjen puna në 2021-shin, ta thon Basha humbi. Po jo më zotri, u vollën zgjedhje. Zotri. Jo, do të them prit. Jo, të lutem, ja se po thua gjëra që nuk janë, nuk po i thot kush dhe janë pa vërteta. Diskutimi është këtu, pse nuk thua që janë dhjedhur dhe pse nuk që s'jam vjedhur? Bashës i thuhet, në vend që të organizoje zgjedhjet brëndshme, pse nuk kontestove zgjedhjet? Cilët zgjedhje? Të 2021-shit, se ju i kontestuat 14 maj? Po pa tjetër, jemi në si, për ditë nuk kontestim. Me ato deklaratat për shtype? Se i është kontestimi? Me deklarata për shtype? Mirë, nuk ja japim dot Zoti Ilazaj, nuk ja japim dot fund të debatit, megjithatë me që folëm shumë për gojët e liga sot. Gojët e Liga në fakt brenda Partisë Socialiste thonë që ishin trazuar shumë nga këto lëvizjet e zotit Bardhi se e duan zotin Basha të qetë në drejtimin e opozitës. Ishin gojët e Liga thonë. Këto janë mite që krijohen. Me që po flisni. E kupton tani. Mos ta hapim të bisedë. Gojët e Liga brenda Partisë. Po, e cila është pyetja se kthej për Liga? Jo, nuk kam pyetje se duhet ta mbyllim, e kemi tek kaluar. Ishte kush e shkruajti këtë gjë që ishte që thonë? Gojët e Liga. Si e jotja. Informacione, jo, informacione të ardhura nga brenda PS-së ishte që kishte një lloj shqetësimi. Kishte një lloj shqetësimi nga nga këtë lëvizje. Për çfarë ishte shqetësimi? Zotit që? Bardhi. Nga lëvizjet e zotit Bardhi kishte një lloj shqetësimi brenda PS-s, brenda majorancës. Se po bashkohet, se po bashkohet opozita. Pikërisht, po pra. Kjo ishte e disa të trembur janë ata apo jo? Tani që vajti zoti Bardhi me zotin Berisha, Rama nuk do bëj gjumi rehat në shtëpi. E kupton tani? Një batutë fundit çani e ke se duhet. Batutë e fundit është gjunaq që do po harxojm gjithë kohë, gjithë vitin në fakt. Jo, po un jam partizan që për opozitën nuk duhet sharr dhe nuk duhet kritikuar asnjëherë, cila do të qoftë ajo. Domethënë un jam që nuk e vlen të merresh me opozitën, fare. As, domethënë kuptimi duhet mbështetur bile, çdo opozitë duhet mbështetur. Nuk duhet fyer, nuk duhet sharr. Nuk duhet anatemuar. Po un mendoj që është jemi në një po jetojmë një epokë ku normalisht këtu kemi hyrë se thua në një fazë ku po bëhet sikur, ndërkohë që realiteti është krejt ndryshe. Këtu situata është e tillë ku normalisht në letra Shqipëria është një sistem, është një rubrikë parlamentare, por në fakt de facto ky vend ka kohë që është futur në një tjetër udhtim dhe rrugtim komplet, që duam zuam ne de facto është një monarki parlamentare ku ka një monark dhe ka ca njerëz që bëjnë sikur zihen atje poshtë parlament. Un kshu e shoh. Prandaj edhe këto duken si gallata, të gjitha këto që po ndodhin brenda kamerës së opozitës. Ata që ziheshin sot ishte Basha. Po, janë ambicie të vogla thjesht për të kapur vendin e dytë, të tretë, të katërt, të pesëdhjetë, kaq e thjeshtë. Po monarku nuk ndryshon. Okej, e kuptova. Unë tash edhe fundit. Nuk ka ndodhur akti, nuk ka ndodhur akti. Që flasim për këtë debat. Unë gjykoj që edhe këtë e kam thënë që faktori të së djathtës shqiptare sot, pavarësisht përqindjeve të tjera, është zoti Basha dhe zoti Berisha. Nuk shoh ndonjë faktor tjetër. E di pse, pra, sepse në një vit e gjysmë, si faktor. Në një vit e gjysmë që ka kjo betejë, po themi, nuk shpash asnjëri të shfaqë aftësinë, kapacitetin apo ambicien që ti zëri, që ti zëri vendin mirë apo ti. Po kaq e thjesht. Po Bashën e ke e pe në këtë një vit e gjysmë apo se pe? Bashën e pe ku apo ishte i kryetar? Ishte i munguar. Edhe një herë taktike pe ku? Do të ajo për të bashkë. Ka kemë analizën që bëra unë. Jo. Po ka shumë. Nuk e kishte për të bërë këtë se këta janë dy faktorët dhe ishte dikush që mungoi në fush një vit e gjysmë. Po nuk ka lidhje kjo le. Di shumë po thosh atë tjetër gjë. Unë po them që në këto dy vite, askush nuk e shfaqi ambicien, askush nuk e shfaqi ambicien që të zërë vendin zoti Basha nga njëri anë dhe zoti Berisha nga në tjetër. Kjo është, besoj se është farë së farë. Ditën e nesërme është mbledhja e thirrur nga Gazmend Bardhi me deputetët e opozitës, do të shohim se si do shkoj. Gjithsesi, unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me mua, zoti Krashi. Faleminderit, zoti Ilazaj. Të falenderoj, Lela faleminderit, Çani faleminderit. Bashkë do të takohemi sërish nesër në orën 21. Natën e mirë.